Lirim, Lirim, kush ta vendos emrin Lirim more? Nuk e di. More sovjetik i? E 65 vjet ka. E kam një knaqësi shumë veçantë që së pari u ndala te lagja Kicaj në këtë po. fshat në Grejkovc edhe takova një zotri që i punon tokat edhe madje ka më së shumti arra edhe molla. E përmenda në hyrje që në Grejkovc njihen të paktën njerëzit që janë shumë punëtorë edhe i punojnë tokat e tyre për aq sa kanë. I nderuar faleminderit shumë që na prite, pranove me fol po, me neve. Me thonë, hajde hime pim ka një kafe. S'po disha me thonë. Ja ti, veç menja me të shku bë. Ja, po më shkon menja, po. Emri juaj? Lirim, Kicaj. Lirim? Lirim, Lirim. Lirim, Lirim, kush ta vendos emrin Lirim, more? Nuk e di. More sovjetik i? E 65 vjet. 65 vjet. I bajnë maj. Emrin Lirim, jo me të paragjyku, se të e gëzofsh emrin jo, për 100 vite, po, po. Para 65 viteve supozohet emrin Lirim. Sen nuk di, shpesh shumë kanë vetë, mas luftës, nena kush ta kanë gjitë këtë emën, qysh e more këtë emën, nuk e di edhe unë vetë, baba ose kush ma kanë gjitë ata atyve në di, veç që më Lirim e kam. A ka qenë... Në komunën e Suharekës e di që janë konë, para lufte dy Lirima. Para lufte? Para lufte, u konë një Lirim i Grejkovcit, një u konë në Dobravë. Mm Edhe tjetër kun s'kum ni që ka A di çfarë ça po më çudit se kam dëgjuar emrin Lirim që ja kanë lënë pas luftës kur ja kanë parapri po, lirisë, do të thotë për po, për për me largu okupatorin serb këtu po para 65 viteve garant baba yt u përball me ndonjë luftë tjetër që nuk, ka vendosur nuk, nuk di atë, nuk e di. S'po më isha as me thon axh, po them zotri Lirim. zotri Lirim, faleminderit shumë që na ke prit ta gëzosh emrin, edhe 65 vite, inshallah Zonjë me, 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 me shëndet. Inshallah, inshallah, po me shëndet shumë ta. Qysh po kalon në Grajkovc? Mirë. Me shëndet je ndoshta... Me shëndet jam shumë pej sheqerit shumë dobt jam. Ma shkurt jam konë do, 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 asisht në i kum bo. Jam konë, s'kum lonë që sa dhe të pej syve të ashtë po. dobt. Jam konë Tiranë, jo s'po guzojnë pej sheqerit më bo. Operacion. S'po japin kurrfarë Raporti kështu që është me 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 po, guxu me me ndërhy. Sheqeri është pyetje. Amo çka po më çudit edhe po më gëzon fakti që s'po nalesh, ecëm deri këtu, ja, me vështirësi. Ja, po nal, po shumë me vështirësi. Edhe shka të punoj, punoj hunq. A hunq, a? Kom të mlomin, edhe që kjo. Amo me... Qëto arra i punoj, vaditi, po ujë s'kena, faktikisht, s'po disha me thonë. Që sa, që sa, a të kanë ndihmu komunat që me i marrë, se po i shohim janë do pipa tri këta. Tri që to janë. A mujna me ecë ka dalë në qoftë se s'të mënoj ty? Kjo jo, s'ka problem, shkojmë komunja këtu në ka onë. Po, a ke bo kërkesë, a vetë ke dashë që mos jo, me lonë? kërkesën e kena bo në komune, komunja ka dhonë arra qysh ka i ka dhonë krejve, po. edhe mu më ka dhonë, qëto po këto arrat janë faktikisht në pandemi janë mjellë, Aha. unë qysh e di në bazë qëtyne arrave tjera që janë, mbjellja këtyne para 70 vjetë nuk japin frut. Derisa t'i lëshojnë rrajt ndoshta mirë. T'i lëshojnë, po, rrajt ndoshta mirë.